këtë po them, dhe tjetër, e kam ofruar. Po, pra, dhe unë këtë po them. Ju si mendon, ai që është shkaktari për çarjes opozitës, nuk mund të jetë përbashkuesi opozitës. Ju jeni një nga shkaktarët për çarjes opozitës. Jo për atë që ofron, cili do që mund të ketë shkaktuar një problem. Ju jeni numri 2 i PD-s. Po, cili do që shkakton. Zoti Eliazaj, cili do që shkakton një problem, nuk privohet nga mundësia për të ofruar zgjidhje për zgjidhje. Ai që shkakton një problem nga politika ikën se ka në dorë fatet e njerëzve dhe të opozitës. Bardhi, a një mundësi ti e politika, dhe unë pa e ushtroj. Dhe unë pa e ushtroj. Pas 2 vjetësh nuk ka marr flamurin e përçarjes të opozitës, po ta marr të bashkimit. Po shumë mirë pra po ta marr të bashkimit. Po ta përsëris edhe një herë, që nga marsi i 2022-shit Gazmend Bardhi vetëm në këtë studio mund të ketë ardhur 30 herë i ftuar nga Zoti Fevziu dhe kam pasur të njëjtin mesazh, të njëjtën thirrje. Tani ne kemi jetuar këtu 2 vjet, nuk kemi jetuar në Krim, tani ne po dobësohet opozita. Ne këto 2 vite e fundit kemi jetuar këtu, s'kemi jetuar jashtë Shqipërisë, tim se çka po pra diskutuar ne. Po pra dakord, kishte qendrimin, kishte qendrimin që PD-ja do duhet kishte kandidat, edhe opozita do duhet kishte 3 kandidat. Ose ju i bojkotuat. Unë kam patur, jo s'kam bojkotuar, unë kam patur gjithmonë qendrimin që opozita duhet të jetë një kandidat. Se interesi im, zoti Eliazaj, nuk është Edi Rama, Erjon Veliaj, e me rall, interesi im është forcimi i opozitës. Dhe sa kohë kam interes forcimin e opozitës, do ndërtoj një strategji, do ofroj një zgjidhje që është në interes të opozitës. Po ju jeni përçarës i opozitës, si jeni interes i opozitës? Duke ka përcyer veten, duke ka përcyer veten, dakor, duke ka përcyer pa diskutim, duke mos qëndruar i ngushtë në çfarë mendoj unë. Po si gjë më të mirë do duhet jetë. Nuk kam parë që të kërkonin ndjes në demokratëve. Të gjithëve, nuk kam parë, nuk më ke ndjek nga që jo, ju kam ndjek shumë mirë, ose unë ndjek politikën se e kam profesion. Po pra, nuk kam parë që kërkonin ndjes demokratëve për përçarjen. Nuk më ke ndjekur. Ajo që dakor, në rregull, thoni ju kështu, po unë po dakor, e kam profesion, e ke këtë jetoj. Po ti nuk më qëndron, besoj ndjek edhe të tjerë, se janë vetëm. Po ju jeni personi, ju jeni lideri i opozitës sot, si ju ndjek juve? Unë nuk jam lideri i opozitës, pra ky është gabimi. Si s'mund ta ndjek lideri i opozitës që bëni ju? Ju doni të më vishni mua përgjegjësi apo privilegji që unë nuk i kam. Me qëra fjala, kush është lideri i kësaj lëvizje politike? Me qëra ky debat? Unë nuk jam lideri. Ne kam pyetje, ne kam lider. Të pyetim ka lider kushdo? Ka lider, nuk ka lider. Ja, pse ju nuk keni shoqëri civile, jeni lëvizje politike? Po, ne nuk kemi bashkuar rreth individëve. Po ku ka lëvizje politike pa lider? Mo tani mos të flasim ABC-në politike, do më dëgjosh tani. Apo do flasim teori? Jo, jo, unë po flas momentin, ja, unë po flas për një situatë në cilën ne jemi. Pra për momentin s'ka lider. 43 veta që janë atje, ka secili nga një lider te koka vet. Ah, mirë, në rregull. Po kështu është pra. Dhe ne nuk jemi bashkuar. Ne jemi bindur në parlament që ju jeni kryetari dhe do funksionojë ky grup. Deri në këtë moment, zoti Fevziu, mbledhjet e grupit janë drejtuar prej meje, çështjet për trajtim në mbledhje grupi janë trajtuar. Vendimet merren me shumicë. Vendimet merren pas diskutimeve të secilit prej kolegëve në atë takim. Kemi marrë disa aksione apo kemi përcaktuar disa çështje që në gjykimin ton janë në interes të qytetarëve, siç është koncesionet në shëndetësi, kemi kërkuar ngritjen e komisionit hetimor, siç është abuzimi me sistemin TIMS, që është një nga skandalet që ka kaluar fare pa vëmendje, edhe për shkak gjendjes në cilën ndodhet opozita, shqetësim edhe i ambasadës së Shteteve Bashkuara të Amerikës, pra nevoja për të hetuar çështjen e skandalit të vjedhjes së dhënave të TIMS-it, sikundër abuzimi me pushtetin përmes marrjes vendimeve në kushtet e konfliktit të interesit. Një pyetje, Bardhi, duket se ka një problem në politikën shqiptare, që vazhdimisht njerëzit i largohen të vërtetës, kuptim që e shmangin për të mos ta thënë, edhe kur e modifikojnë qëndrimin dhe shkojnë aty. A mund të themi ne sot për të qenë sinqert me publikun? Ju keni votuar për shkarkimin për përjashtimin e Berishës nga PD-ja në kuvendin e 18 dhjetorit, jo ju vetëm personalisht, një grup madh. A mund të themi ne tani që kjo ishte një betejë e brendshme politike, ku Berisha doli më i fortë dhe tani do shkonit më i fortë, do ishte më e ndershme e publik. Kjo është pikërisht pra. Kjo është pyetja. Kjo do ishte që publiku thua. Sali Berishës, u nisëm ta përjashtojmë me shtysje, do me nën kërkesën amerikane nuk ka rëndësi. Ky doli më i fortë se ne. Mbështetje në bazë, kështu më të madh u kam dëgjuar deputet PD-s që vin ka thënë, un kam qenë kundër Sali Berishës, kam qenë përjashtohet, por shumica e PD-s ishte me Sali Berishën, un nuk ndroj dot bindjet e shumicës demokratëve dhe janë deputetët e tyre. Pra, a mund të themi ne sot 2 vjet për ta mbyllur këtë pavarësisht, si do të pyes dhe çdo merret, a mund ta themi ne që
aksioni juaj ishte më i dobët dhe nuk e largoj do të saliberishëm. Fair enough. Ose nuk u përka. Se kjo ishte më ndeshme e publikut. Kjo është krejtësisht e vërtet, dhe për shkak të këti realiteti, për shkak të këti realiteti, ajo që unë popohoj është kjo, e nisën betejën për ta bërë PD-n dhe opozitën më të fort, nga beteja është dobësuar PD-ja dhe opozita. Kjo është vërteta, në tërsi. Sepse demokratët nuk ju dëgjuan ju, në partin, kishte një pjesë të demokratëve që na dëgjuan. Kishte një pjesë të demokratëve. Kishte një pjesë të demokratëve që na dëgjuan ne, kishte një pjesë tjetër demokratëve që dëgjuan zotin Berisha, kishte një pjesë të demokratëve që nuk dëgjuan asnjërin nga palët dhe than ky konflikti nuk na intereson fare, se po e leni opozitën, po leni vendin. Po e leni vendin pa opozitë. Se cili për këtyre ka vlerësimin e vetë për situatën brënda partisë demokratike, unë nuk mund të imponoj dot askujt mendimin tim, apo kur ka një vlerësim të ndryshëm prej asaj që është vlerësimi im, por në kushtet ku jemi, do duhet gjem një zgjidhje. E kemi nisur nga kjo tryezë, pra të bëjmë të pak të njerë si fillim funksionale opozitën në parlament, nuk kam arritur dot akoma ta kuptoj pse zoti Basha dhe një pjesë e vogël e kolegëve nuk janë bashkuar në këtë tryezë. Ne atje nuk kemi shkuar as rreth një individi, kemi shkuar për paraqitur ide tona dhe për ta bërë opozitën funksionale. Zoti Basha ka thënë për ju personalisht rrugë të mbarë në bunkerin antiamerikan. E ka pasur me ju personalisht. Unë kur e dëgjova qesha, besoj se zoti Basha pasi e ka thënë kur janë fikur kamerat, do duhet të ketë qeshur me një deklaratë të tillë. Unë jam aty ku kam qenë zoti Fevziu, në Partinë Demokratike, në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, në opozitë me Edi Ramën. Po. Se ka dhe një gjë tjetër. Besoj bijem dakord për këtë që unë përveç betejës me zotin Berisha, jam përpjekur të përmbush edhe misionin tim si opozitar në betejë me Edi Ramën. Se mohon një betejë ai kam bërë. E vërtet, nuk e mohon një. Jam dakord për këtë. Dhe kur unë shikoj që në 14 maj po ta nxjerrin tani Fevziu, e kam përjetuar unë rezultatin e zgjedhjeve të 14 maj si opozitar. Nuk e prisit. Shikoj ato hartën. Nuk i besoj ato sondazhet. Prandaj kam marrë hartën elektorale. Ti thoshe që unë votoj për kandidatin e Lirë. Kam marrë hartën elektorale të zgjedhjeve lokale që kanë për kandidatin e Lirë Medës, nuk votoj unë, sepse kam qenë qytetarës të dëgjuam. Kam qenë për zgjedhje jo mëse kandidatin e koalicionit opozitar kanë votuar unë, son votojnë Kavaj. Atë kishte dy kandidat. Çka ke thënë publikisht vëlla? Publikisht. Publikisht ke thënë që për kandidatin e Lirë Medës unë nuk votoj. Nuk votoj për partinë e Lirë Medës, kam thënë, jo për kandidatin e Lirë Medës. Fizik qosa që kanë votuar unë Kavaj nuk është kandidati i Ilir Metës, të garantoj që është një demokrat, që ka lindë demokrat edhe me shumë gjasa vdes demokrat.